Mirë se erdhët në emisionin ton In and Out, një produksion I albinfo.ch. Dalja në pension, një hobi ri për integrim, pra ishte ky titulli I konferencës së organizuar nga Instituti ISEAL apo Instituti Zviceran për Studime Shqiptare në Lozan. Me rastin e rezultateve të hulumtimeve të kryer nga Kujtim Shabani, pjesëmarrësit patën mundësinë të kuptojnë më mirë sfidat, problemet, vështirësitë me të cilat hasën të moshuarit shqiptar që jetojnë në Zvicër. Para se të njihemi më mirë me strukturën e organizatorëve të kësaj mbrëmjeje, propozoj që të zbulojmë së bashku temat, shqetësimet apo pyetjet që ushtruan nga profesionistët apo studiuesit e çështjes së moshuarve në Zvicër apo të pensionistëve shqiptar që jetojnë në Zvicër. Cilat janë kushtet e jetesës së imigrantëve të moshuar? Cila është situata e tyre ekonomike, strehimi, shëndeti, cila është situata e tyre familjare, ose ku e shohin ata vetëm pas disa vjetësh? Ta ndjekim reportazhin e përgatitur. Une sorte de dignité stoïque chez les personnes d'être domiciliées en Suisse comme les prestations complémentaires. Është një debat shumë I qelluar I cili I prek të moshuarit shqiptar këtu në Zvicër. Je dirais, beaucoup d'émotions. C'était une thématique assez dure quand même, beaucoup de précarité et de détresse humaine, je dirais. D'une certaine manière, ça m'a fait, ça m'a touchée. Tema është mosha e tretë të shqiptarëve në Zvicër, praktikisht statusi, gjendja ekonomike, sociale dhe shëndetësore e moshës së tretë të shqiptarëve në Zvicër, personave të moshës mbi 60 vjeç. Eh bien, nous sommes réunis pour une grande occasion. C'est déjà la première cérémonie publique ici dans les nouveaux locaux de l'ISEAL, à Lausanne, la Maisonnette. Et c'est sur le thème du troisième âge, de la population albanaise du troisième âge. Bon, ce qui me frappe, c'est qu'il a fait une très bonne étude empirique sur les conditions de vie et des personnes. Il est allé dans l'albanophone en Suisse, il est allé dans les détails des choses qu'on ne connaît pas forcément, tout le monde ne connaît pas, par exemple, comment elles vivent au quotidien, quelles sont leurs difficultés en matière de santé, comment elles vivent du point de vue financier, quels sont les liens qu'elles gardent avec leur pays d'origine. J'ai retenu aussi qu'il y a malgré parfois des conditions difficiles, ces personnes gardent une grande dignité dans leur expression et dans leur manière de considérer la vie simplement. Je suis venue sous deux casquettes personnelles, évidemment faisant partie de la deuxième génération et ayant mes parents qui sont personnellement concernés par la thématique des retraites. Unë kam dy prindrit e mi që janë puna atë mosh dhe kam qef me kuptu se si mund me ju ndihmu, si mundet me ju rregullu gjendja tyre. Janë tema tamam qelluara për personat që jetojnë këtu në Zvicër, sidomos kur të flitet për pension, kur të flitet për kujdesin shëndetësor, si muj me ja ofru një kujdes shëndetësor. Souvent on pense que les migrants sont des personnes éternellement jeunes adultes qui vont toujours travailler, qui ne vont jamais vieillir, mais comme tout le monde, ils vieillissent aussi et il faut tenir compte aussi de cette réalité qui devient de plus en plus importante en Suisse et aussi parmi la communauté albanaise. Ky komunitet I shqiptarëve në Zvicër, moshës tretë I mbi 65 vjeç konfrontohet me probleme shëndetësore në radhë parë, që sipas studimeve të mëhershme vijnë edhe nga puna që ato kanë ushtruar ose kanë punuar gjatë gjithë kohës. Ce qui m'a frappé, c'est déjà la qualité de l'étude qui a été menée, même si c'est un petit échantillonnage, mais elle a mis le doigt, je crois, sur des cas très concrets. Et la qualité aussi du professeur Boltzmann qui connaît le sujet à fond, mais aussi la qualité des intervenants dans le public. On parle ici en connaissance de cause. Tout d'abord, on dit qu'on vieillit comme on a vécu et l'histoire des personnes qui sont venues comme migrantes, qui ont connu des situations difficiles dans leur pays, qui ont aussi fait des travaux qui ne sont pas tout à fait les mêmes travaux que fait la majorité de la population suisse, nous mène à tenir compte de la spécificité de leur trajectoire pour essayer de prendre en considération leurs besoins au moment où arrive la vieillesse. C'est important de tenir compte de cette histoire particulière, de leur trajectoire spécifique.
janë gjenerata më e lavdëruar e komunitetit shqiptar në Zvicër, ende kur diskutohet çështjet e problemeve me shqiptarët i referohen kësaj gjenerate si gjeneratë e mbar, punëtor është urtë e kështu, dhe megjithatë duhet të shërbehen me shuma, me të ardhura modeste që nganjëherë nuk i mbulojnë nevojat elementare të tyre dhe ja dalin vetëm në sajet solidaritetit me anëtarët e tjerë familjes dhe të komunitetit të tyre. Është shumë vështirë më kujdes për ta se nuk i kuptojmë në mënyrën kulturore, në mënyrën e jetës tyre, në përjetimin se kanë përjetu ata ardhjan këto në Zvicër dhe jetën e tyre këto që e kanë. Et on voit qu'au troisième âge, qui n'est pas toujours un âge facile, il est important qu'il y ait des structures qui puissent se préoccuper des besoins de cette population. Sfidat me cilat konfrontohet ky grup shoqëror janë ato që përmendëm në fillim, janë ekonomike, si thash, të ardhurat modeste janë shëndetësore, problemet e vazhdueshme që rezultojnë ndoshta sipas studimeve të tjera nga puna e vështirë që kanë pas gjithkohës, po një gjë është ndoshta për tu potencuar më fort se të tjerat. Një ndër problemet me të cilat konfrontohet kjo gjeneratë e migrantëve është mungesa e marrëveshjes për sigurime shoqërore midis Zvicrës dhe Kosovës, që nuk i lejon ata të kthehen në vendlinjën e vet mbas gjithë kësaj periudhe mërgimi 40-35 vjeçare, 33 vjeçare është mesatarisht sipas studimit tim. Është një gjë që duhet pa me urgjencë, duhet pa me prioritet. Ky është ndoshta rekomandimi më eksplicit ose më urgjent i studimit. Janë tamam një moshë që janë sakrifiku për neve, ashtu e marrë një mesazh që kemi shumë për të bërë për ta se e kanë sakrifiku jetën tyre nëse fëmijë ja arritën, kështu që do të më kujdes edhe na pak më shumë për ta, ndoshta për më vlerësuar tash këtë fazën e pensionit dhe fundjetën e tyre. Si që përmenda pra në fillim të këtij emisioni, Izeal është instituti i cili ka organizuar këtë debat. Por ne dëshiruam të mësojmë më shumë në lidhje me këtë institucion i cili boton rregullisht studime universitare. Pra si është përbërë ky institut? Që sa kohë dhe për çfarë arsye është themuluar? Çfarë janë qëllimet, synimet apo fushat e veprimit të tij? Le ta zbulojmë përmes këtij reportazhi. Instituti Zvicran i Studimeve Shqiptare ekziston nga viti 2007, ndërsa ideja e lindjes së institutit ka filluar në vitin 1999. Do thotë që nga atëherë punojmë në krijimin e institutit. Izeali, nëse duhet përshkruhet me pak fjalë, është ajo që ne tentojmë ta shndrojmë nga ajo që kemi qenë objekt studimit, jemi vetë studius. Që ne të jemi ata që shkruajmë realitetin tonë, po dhe që shkruajmë ardhmërinë tonë. Qëllimet janë një njohje më të mirë mes Zvicrës dhe vendeve nga vim ne, Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Lugim Preshevës. Kjo është do të thotë një njohje ndërsjell më e mirë, po dhe me veprime konkrete, me botime, çdo dokumentimit, kërkime dhe manifestime të ndryshme. Ideja ka lënë në vazhdimsi të asaj që ka qenë shoqata e studentëve shqiptar, pastaj Unioni i Studentëve Shqiptar Zvicër, në vitin 1999 përfundoi lufta në Kosovë. Po edhe përfunduar në studimet tona, do thotë ishin dy gjëra që shkonin në njëjtë kohë, gjatë bisedës me një nga ish anëtarët do thotë drejtuesit të kësaj shoqate, në lindi ide që të krijojmë një strukturë e cila është vazhdimsi, po me forma të tjera të veprimit, edhe ideja e institutit kështu ka lindur, do thotë vitin 1999. Instituti nuk është i themeluesve që ka qenë, instituti është me vlerë publike. Momenti kur do të largohen edhe themelues, edhe unë, edhe kushdo tjetër, ne kemi lënë mbrapa nesh një strukturë që është dispozicion tjerëve. Tek e fundit asnjë zvicran, asnjë kërkues, asnjë organizatë ndërkombëtare nuk e bën mend me thonë kush është drejtori Kajtazi apo kush janë tjerë themelues. Do e mbajmë mend institutin. Dhe ajo neve na është më e rëndësishme. Nëse dojmë ta realizojmë vetveten, unë personalisht e realizoj tjetër kënd me shkrimet e mia apo forma tjera të veprimit, po jo me qenë drejtor teknik në institutit. Ndaj qoftë studentët po flasin nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia, të cilat janë numrat që na kontaktojnë, qoftë të gjithë që ekzistojnë në Zvicër. Nëse nuk e shohin institutin si pjesë përbërëse të vetvetes, ku mund të realizojmë vetveten, atë instituti prej fillim është, do thotë, është fillimi i dështimit.
Botimet e fundit tash që bërëm këto 3 të fundit, në të gjitha bibliotekat, qoftë kantonale, qoftë universitare, qoftë ajo kombëtare, qoftë kombëtare Gjermanisë e tjera, do thotë e futin katalogun e vet. Për momenti ku bibliotekat kombëtare të shtetit, si Gjermania apo Zvicra kanë katalog, kjo de facto për studentët e tyre është një formë, një referencë. Kur dojnë të kërkojnë diçka për ne, e kanë një referencë, e kanë një adresë, qoftë në bibliotekat për kase ku janë, qoftë tek ne, do thotë. As instituti Izeal, as veprimet tona nuk pretendojnë që po zbulojmë diçka të re. Na po tentojmë të gjejmë rrugtime të reja me ato që ekziston. Rrotën nuk e kemi zbuluar ne as institutin, vetëm janë orientime të reja të cilat tentojmë të kristalizojmë dhe të shkojmë tutje. Kuptohet, nuk është as pak e kënaqshme në raport me ato që ne duhet të bëjmë, po megjithatë nga viti i kaluar deri këtë vit kemi 7 votime. Izeali ka jashtë botime që përmenda më herët, kemi bërë edhe manifestime do thotë ndryshme, për vitin e kaluar të zonë kemi pas një simpozium shkencor për femër shqiptare të kualifikuar në Universitetin e Lozanës, kemi pas një forum ekonomik, diaspora lev ekonomike transnacionale, kemi pas module të komunikimit ndërkulturor, ku kryesisht personat që kanë ndjek module këto ne kanë qenë nga administratat kantonale, komunale dhe nga konfederata. Nëse mund të flasim për sukses, të paktën ajo që neve na bën të gëzohemi është se Konfederata Zvicrane është i vetmi institut në nivel konfederat i cili është i njohur me vlerë publike. Si mund ta shpjegojmë këtë sukses? Ndoshta mund ta shpjegojmë me hovin e ri që ekziston tek shqiptarët, qoftë në vendin Gavim, qoftë në Zvicër, ku ato vitet më hershme të cilat ka qenë energji, të cilën kemi pas dëshirë ta vëmë në veprim, tash kanë mundësitë edhe pi vëmë në veprim. Këto mund ta shpjegoj edhe në raport edhe me nevojat e mëdha që ekzistojnë. Përkundër asaj që nga krijohet përshtypjet që në diasporë ka raj hovi i veprimeve, i cili ka qenë më tepër veprime të domosdoshme, ka qenë më tepër refleksi se ndonjë refleksion. Në kohët e fundit ajo që të paktën kemi mund të vërejtë është se është duke u bërë një profesionalizim i organizimit shoqëror, do thotë profesionalizim po marr ca shembuj, ndoshta se më mirë është të ilustrohet me shembuj. Në aspekti mediatik jeni ju dhe struktura tjera të cilat ka filluar poshtu të tentojnë të kristalizojnë mendimin shoqëror. Kemi krijimin e disa shoqata, si kur shoqata e Gjenia arhitektëve shqiptarë Zvicër, autorëve shqiptarë, biznesve e tjerë, do thotë, kemi përshtypje se po krijohet, po profesionalizohet veprimi. Po, nga ky vit e kemi një ndërtesë, është ndërtesë e vogël katëkatëshe, po është ndërtesë megjithatë, dhe kjo na jep një hovë të ri. Na jep një hovë të ri për shkak se qoftë për kurse, qoftë për lokale pune, qoftë për ushtrimet, të cilat vetë kanë filluar me grupet artistike, do thotë na jep një do të themi materializon edhe më lehtë punën tonë. Izeal drejtar ka pas bashkëpunim, ta zëm 2 bashkëpunime më të mira apo më shumë që do t'i cekja fillimisht është me Ministrinë e Diasporës dhe Ministrinë e Arsimit. E fundit ishte do thotë në Berat ku ishte seminar vjetor që mbat, ku isha të bëjë një prezantim. Kemi kontakte drejt për drejt me këto ministri, po edhe me institucione tjera, Institutin Kosovak të Shëndetit Publik po ashtu, për të mos i numëruar me radhë. Kemi do thotë një seri të bashkëpunime që kemi fillu, janë Shkëndia, akoma nuk e kemi ndezur zjarrin, po megjithatë janë Shkëndia. Qoftë në aspektin universitar, akademik, qoftë në aspektin politik, Izeal ka pasur gjithmonë një mikritje të mira dhe kemi kontakte të mira kemi. Po ajo që do ta cek se kontaktet e mira kemi vendosur, po është më vështirë të mbajmë tash tutje. Që t'ja citojmë. Vështirësit janë të mëdha, nuk është e lehtë që veprohet në një vend tjetër në momentin. Është interesante ajo veç fakti se jo vetëm në kuadër të këshillit të fondacionit, por shoqatave me që kemi mbi 70 zviceranë që janë nga profile ndryshme profesi. Tregon që është një interes i zviceranëve që të kenë një formë tjetër veprimit. Kemi pas deri më tani, mund të themi, kemi pas më tepër një çështje pozitive se ndonjë çështje tjetër. Qoftë edhe nga bota politike, kemi pasur përkrahje edhe nga 4 ministra deri tash, do thotë niveli qendror në Zvicër, të cilët na kanë shkuar, na kanë urruar, na kanë ofruar bashkëpunim. Është një çështje pozitive, por nuk do thotë që është një siguri. Ne këtë çështje pozitive do ta materializojmë më tutje, që të punojmë më konkretisht, që të pastaj këtë besim që po na dhënë dhe këtë përkrahje që na dhënë, që ne pastaj ta dëshmojmë se meritojmë këtë përkrahje. Prej moment kur e dim që diaspora në timin e energji është shkapërderë, do të thotë si të bëjmë këtë sinergji të energjive,
kontaktet, ta zëmë ne kemi persona që janë në disa kantone ndryshme, zhvendosit e tyre, takimet e ndryshme, dhe ajo e fundit do thotë të cilën pak se në të përmenim gjithë, është çështja materiale, si sigurim mundësit materiale që të kemi një ekip i cili punon me një profesionale, i cili është në dispozicion që të punoj vetëm për institutin. Do thotë, kjo është një nga sfidat e mëdha. Sfidat e mëdha është edhe që pastaj si të bindëm edhe një pjesë të madhe të opinionit të cilët e ka një opinion tjetër, e ka një mendim tjetër, i cili është krijuar me vite të tëra, nuk mund ta ndryshojmë as në institut, pas të gjitha strukturat tjera që ekzistojnë brenda vitit apo brenda viteve. Prania e Albin Fosa, po Izealit në një shtet të vogël që është Lozana, por edhe shoqatave tjera të dërmërta të cilat kanë aktivitete jashtëzakonshme këtu, unë do ndalim vetëm tek Albin Fosa dhe Izeal. Edhe themelues të Albin Fosa dhe Izealit ne kemi qenë anëtar të shoqatë të studentëve në vitin 1994 që kemi themelu bashk. Do të është edhe vazhdimsi, nuk është rastësi. Kjo që po ndodh sot, qoftë me Albin Fosa, qoftë me Izeal, po edhe me disa struktura tjera, është vetëm vazhdimsi asaj që veç ka filluar më herët. Kjo do është edhe shpjegon ato që manifestimi më i madh në botë në ditën kur është pavarësia e Kosovës është bëhet pikërisht në Lozannë, jo në qytete tjera të cilat kanë 10 apo 20 herë më shumë numër të qytetarëve me preardhje nga Kosova dhe vise tjera në Ballkan. Do është edhe kjo shpjegon ato. Ajo që mendojmë që të bëjmë matutje tash është që të krijojmë një ekip i cili do të jetë i përhershëm, do thotë, e që ky ekip të jetë dispozicion qoftë për ato që quajmë permanenca, apo kur do të jetë dispozicion për persona të ndryshëm, qoftë për kërkime, qoftë për botime. Ne jemi duke zhvilluar tash projekte të cilat sigurojnë një vazhdimsi të personelit kuadër të administratës. Në kristalizimin e qendrës së dokumentimit, të cilat do të jetë në kat parë, do të gjeni kurse, do të gjeni bashkëpunëtorë të ri, të bashkëpunëtore, do të gjeni me siguri në botim të ri. Këto janë ato që do të gjeni dhe do të gjeni gjitha ato që përmenda më herët, qoftë aspektin e shpresës artistike, muzikore, qoftë teatrale e tjera. Do të gjeni ndoshta edhe një qendër për personat më shumë, do të gjeni ndoshta edhe një qendër për formimin e personave të cilët do të ndihmojnë që të bëhet njohja e diplomave apo formimi në kuadër të punës. Janë disa gjëra që mendoj që do t'i gjeni. Edhe shpresoj që do t'i gjeni, edhe po punojmë që t'i gjeni. Siç u tha edhe në këtë reportazh, shqiptarët e Zvicrës po orientohen gjithnjë më shumë drejt strukturave apo projekteve profesionale dhe ky institut është një prej tyre. Prandaj ne i dëshirojmë këtij instituti shumë suksese në punën e tyre të mëtejshme. Teleshikues të nderuar, ju uroj një natë të mirë dhe mirupafshim deri në emisionin tonë të ardhshëm.